محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبع هداهم إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها المسلمون الحاضرون، يقول ربنا سبحانه وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. فلندريمت يامبر الله جل جلاله زوتين تون فلندرويم برتين ديم ذم فالي ذم شتيت كركويم. Atë njëri të cilin e ka drejtuar Zoti, askush nuk mundet ta humbas. Ai njëri që ka humbur rrugën dhe veten e tij, askush tjetër përveç Zotit nuk mundet ta drejtoj. Dëshmojmë dhe vërtetojmë se nuk ka Zot tjetër që meriton të adhurohet me të drejt përveç Allahu Gjellëshenuhu, një dhe i pashoq. Dëshmojmë dhe vërtetojmë se Muhammedi, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin gjithmonë me të, është robi i Zotit dhe është i dërguari i tij i fundit. Të nderuar besimtar dhe besimtare, vëllezër dhe motra, Zoti ynë Allahu Gjellëshenuhu thot në Kur'anin famlart: thirë për në rrugën e Zotit tënd me urtësi, me fjalë të ëmbla dhe të buta, dhe kur të debatosh me ta, debato me ato që është më e mira, se ke për ta parë që edhe ai person që mes teje dhe ti ka armiqësi dhe ai mund të bëhet miku më i afërt. Vëllezër dhe motra, besimtar dhe besimtare, ftesa për tek Zoti është mesazhi i qiellit për tokën, është dhurata e krijuesit për krijesën e tij, është thirrja për të bërë mirë, për të bërë njerëz më të mirë, është urdhrimi për mirë por me të butë, është ndalimi nga e keqja por përsëri me të butë. Vëllezër dhe motra, asnjëherë të mos harrojmë se feja është e Zotit, besimi është i Zotit dhe ftesa për tek feja është ftesa e Zotit të gjithësisë. Është vetë ky Zot ai që na ka mësuar ne si ta përcjellim thirrjen e tij, si ta përcjellim ftesën e tij, jo duke bërtitur, edhe nëse njerëzit tjerë meritojnë, jo duke i ofenduar, edhe nëse ata tjerët ja kanë bërë vendin për ta ofenduar, jo duke ashpësuar, duke vështirësuar, edhe nëse ti mendon se kjo ju bën më mirë, por me fjalë të buta, me urtësi dhe me qetësi, se kjo është urdhri që ka dhënë Zoti gjithësisë, i cili është ai që është pronari i ftesës, është ai që është pronari i fesë, është pronari i besimit. Fe bima rahmetim min Allahi linte lahum, ولو كنت فضا غليظ القلب لم فضوا من حولك. Me mëshirën e Zotit, ti o Muhammed ishe i but me ta, si kur ti të kishe qenë fjalë ashpër, fytyrë varur dhe zemër ngurt, edhe ata që ke rreth e rrotull, edhe ata do të largoheshin prej teje. Vëllezër dhe motra, është sevap shumë i madh të bëhesh sebeb për një person tjetër. Është mirësi shumë e madhe të të përdorë Zoti për besimin e dikujt tjetër. Është mirësi e madhe në këtë botë dhe shpërblimi madh në botën tjetër. Por si ti thrasim njerëzit tek Zoti? Si të bëhemi sebeb për mirë? Si mund të jem unë një preftuesve tek Allahu Gjellëshanuhu? Lezër dhe motra, të ftojmë për tek Zoti i gjithësisë me urtësi. Kështu na ka urdhëruar vetë Zoti në Kur'anin famlart. Çfarë është urtësia? Si mund të ftoj unë me urtësi? Urtësia është të mos vendosësh tjegullat për para se të hedhësh themelet, ta nisish me themelet me njeriun. Urtësia është mos meresh me degët për para se të mbjellësh rënjët. Urtësia është mos e thuash fjallën e fundit, fjallën e parë. Urtësi do thot ta dish dhe ta njohësh se kujt po i flet, se qfar po i flet,
në që moment po i flet dhe formën se si po ja thua ati personi. Kjo është urësia. Zotin bëft mua dhe juve pre atyre që kanë urtësi kur thrasin njerëzit për në fejën e Zotit të gjithësis. Vetë profeti Muhammed sallallahu aleyhi osellem kur dërgoj i shokun e ti Muadh ibn Jabalin, i person shumë i menqur dhe shumë i zgjuar, i tha, o Muadh, un po të dërgoj tek një popull që ka besim tjetër dhe ka fe tjetër. Puna e parë që do të bësh, o Muadh, është i thrasësh ata njerëzit, ata njerëz të besojnë në një Zot dhe të mos i vendosin shok atij. Nëse ata ta pranojnë këtë gjë, pastaj do t'i mësosh ata që Zoti ka caktuar 5 namaze në ditë, duhet t'i falin ato namaze. Nëse ata e pranojnë diçka të tillë, do t'u mësosh atyre se një muaj të vitit e kanë për detyrë të agjërojnë muajin e Ramazanit. O Muadh, pastaj do t'i mësosh që duhet t'japin zekatin e pasurive tyre, e japin pasanikët dhe përfitojnë të varfrit. Pastaj, o Muadh, duhet t'i mësosh ata që nuk ka perde dhe nuk ka penges mes lutjes së Hallëxhiut dhe Zotit të gjithësisë. Vëllezër dhe motrat parët tanë kanë qenë shumë të butë, shumë të urtë, shumë të qetë kur i kanë ftuar njerëzit tjerë për tek Zoti i gjithësisë. Thuhet se në kohën e imamit të madh e Ebu Hanife, një dietar i madh, por një tregtar shumë i pasur, por njëri shumë i menqur. Komshia i tij thonë që ishte një djalë i cili kishte rënë pre dhe viktime pijes alkolike. Pinte gjithë ditën, gjithë natën këndonte me Zot lart. Hoxha ishte komshia i tij, por ai kishte avazin e tij. Ai këndonte me Zot lart duke thënë: "E lan pas dore, e lan pas dore, e çfarë djali kanë lan pas dore." I kishin thënë njerëzit: "Kujdes se komshia yt është një hoxh shumë i madh, mos e shqetëso atë." Por ai kishte vazhduar avazin e tij. Ebu Hanife falej natën për Zotin, shkruante dhe lexonte dhe komshia vazhdonte në punën e tij. Një farë kohë imam Ebu Hanife nuk e dëgjon më komshin, atë djalosh të këndonte me Zot lart, pyeti për të: "Ku është ky njeri?" I than: "Ka rënë në burg, se disa njerëz janë ankuar për të nga që bënte zhurmë natën." Atëherë shikoni urtësinë e atij njeriu që kishte mësuar nga feja e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Urtësin e të menqurit, e ftuesit, e dietarit e Buhanif. Kur dhe gjoj këtë lajmë, nuk tha: "E zu duaja ime." Nuk tha: "Mirë se ja dha Zotin krahun tjetër." Por ju mushën sytë me lotë, veshë gjyben e ti, vendosi qalmën e ti dhe shkoj për në burg, shkoj drejt burgut. Kur e pa në Buhanifën, drejtuesit e burgut, ngritën në këmbë: "O imam, ti të vish tek ne, po të na kishe thënë, të kishim ardhur ne." Tha: "Kam ardhur për një komshi timin, për një djalë të ri. Nëse nuk ka bërë gjë tjetër përveç se pinte alkol, lirojeni për hatrin tim se do të merrem unë me të." I tha: "Ndil se qenke me fat, ka ardhur për ty, ka hyrë mik një njeri shumë i madh, më i madhi që është në këtë vend." Ati djaloshi i shkonte në mend çdo kush, por si shkonte kur në mend Ebu Hanife. Kur e pa imam Ebu Hanifën që kishte hyrë mik për të, ati i ra qielli mbi kokë, uli kokën, u turprua. Atëherë Ebu Hanife vendosi supin e tij mbi dorën e tij mbi supin e djaloshit dhe i tha: "O biri im, o djalosh, atë lam pas dore, atë lash pas dore." Ju mbushën sytë me lotë dhe tha: "Betohen për para Zotit dhe betohen për para teje se nuk kam për ta vënë më në goja të." Dhe thua që ky djalë u bë nga shoqëruesit më të mëdhenjë të Ebu Hanifës. Kjo është urësia për të rthirur tek Zoti i gjithësisë. Vëllezër dhe motra, të thrasim për tek Zoti me butësi dhe me fjalë të mirë. Asnjëherë të mos harrojmë që ne jemi thirrës dhe nuk jemi gjykatës. Gjykatës është Zoti i gjithësisë. A i di njerëzit, a i di zemrat e tyre, a i e di se kush është për xhenet dhe kush është për xhehenem. Ne jemi ata që bëjmë reklam, ne jemi pronarët e mallit, pronar i fesë dhe i besimit është Zoti i gjithësisë. Ne thjesht shpresojmë që Zoti të na përdorë për atë që është më e mira dhe më e hajrit për ftesën në rrugën e tij. Profeti ynë i dashur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam thoshte: "Yessiru wa la tu'assiru, bashiru wa la tunaffiru." Lehtësoni, mos vështirësoni. Përgëzoni njerëzit, mos i tremni ata. Zbukurojeni fenë e Zotit, mos e bëni të frikshme dhe të rryer atë.
Në këtë botë ka patur, ka dhe ka për të patur gjithmonë gjunahqar, gjithmonë njërës të këqin, por dhe ata e kanë hak ta dëgjojnë fjallën e Zotit të gjithësis. Më i ligu dhe më i keqin këtë botë është faraoni. Faraoni mbreti që ka jetuar në kohën e Musait, a.s. A i e kishtë tepruar me gjunahe, e kishtë tepruar me arrogancë, erdi dita që tha, unë jam Zotë, erdi dita tjetër ku tha, unë jam Zoti i vetëm në këtë gjithësi, nuk ka Zot tjetër përveç meje. A ka gjunah më të madh se sa ky? Nuk ekziston mbi shpinën e tokës një gjunah më i madh se sa ky. Por shikoni se çfarë i tha Zoti Musait dhe Harunit, dy vëllezërve pejgamber, kur i nisi për tek faraoni. Shkoni tek faraoni. Ai ka kaluar kufit, thoni ati fjalë të ëmbla dhe fjalë të buta, se ndoshta reflekton dhe ndoshta boheni sebeb që ai ta kujtoi Zotin e gjithësis. Thonë që një person shkon të këshiloj një tjetër që bën të gjunahe, por i foli ashpër ati. Ai që bën të gjunahe ja ktheu me buzën në gas, pritur njeri, prit. As ti nuk je më i mirë se sa Musai a.s. dhe as unë nuk jam më i keq se sa faraoni. Zoti kur urdhëroi Musai, i tha shko dhe foli faraonit me fjalë të buta dhe me fjalë të mira. Kjo butësi, kjo fjalë e ëmbël, ka përqen me lezë Zotit sebepi që ka për të hapur Zotit zemrat e njerëzve. Ndoshta ne se imaginojmë për njerëzit më të vrasht, më të ashpër, kanë qenë arabët, beduinët që jetonin në kohën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Po ishte mshira e Zotit dhe ishte kjo fjalë e ëmbël dhe e butë e pejgamberit alaihi salam që i zbuti ato zemra, i hapi ato zemra dhe i bëri ata musliman dhe i bëri sahabe pra shokët profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Imaginoni pak këtë moment bashkë me mua, vëllezër dhe motrë. Profeti a.s. është në gjamin e ti, me shokët e ti. Vjen një beduin, i pashkolluar, nuk e dinte që ç'është gjamia, kush është profeti, kush janë muslimanët, nuk kishte fare ide për diçka të tillë. U fut në gjami dhe filloi të kryej urinën e ti, nevojën e ti personale në gjami. Kur e panë sahabët diçka të tillë, u ngritën në këmbë dhe i thanë, mos, profeti a.s. i qetësoi, tha, uluni, lërini të mbaroj punë. Pastaj i tha shokëve të tij, merrni një kohë me ujë dhe pastrojeni atë vend që bori pis. I shkoi profeti sallallahu alaihi wasallam, ai që ishte ftues, ai që ishte thirrës, që nuk ishte gjalat, nuk ishte polis, dhe i tha atij, o njeri i mirë, ky vend ku ti ke hyrë është vend ndryshe. Ky është vend që quhet xhami, tu adhurohet Zoti, lartësohet emri i tij. Nuk është për kështu punësh. I çuditur prej kësaj sjellje, prej këtij njeriu, pyeti beduini, ti kush je? Pse je ndryshe nga tjerët? Tha, unë jam Muhamedi, profeti i Zotit. Atëherë ai beduin me pastërtinë e tij, ngriti duar drejt qiellit dhe tha, o Zot, më fal mua dhe Muhamedin dhe mos fal asnjërin prej këtyre të tjerëve. Por profeti alayhis salam tha, mos e ngushto rahmetin e Zotit, Zoti do të më falë mua dhe ty. Do t'i falë gjitha ta, inshallah. E lusë Allahun Gjellëshanë të nabëjë sebe për mirë. E lusë Zotin dajë për urtësi në thirjen dhe vftesën tonë dhe butësi në zemra tona dhe në fjallët tona. Allahume amin, alhamdulillahi rabbil alamin. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salamu ala Sayyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi e gjmajin, thumme emma ba'd. Lezër dhe motra, ndoshta flasim shumë për fej, por feja ndoshta s'ka nevoj për shumë fjalë, ndoshta bëjmë shumë teori, por s'ka nevoj për shumë teori, ndoshta kemi shumë oratori, por nuk na hynë punë oratoria, ndoshta jo që ka ndikim të madhë në zemrat e njerëzve është modeli ynë, është sjellja jonë, se thonë që njerëzit nuk dëgjojnë me veshët e tyre, por dëgjojnë me sytë e tyre. Njerëzit kanë dëgjuar shumë për islamin dhe për muslimanët, kanë imazhe nga më të ndryshmet, nga më të gabuarët. Ne flasim sa të duash, por nuk arrim dot ta korrigjojmë këtë imazh, sepse modeli ynë nuk është modeli i duhur, sjellja jonë nuk është sjellja e duhur. Dëgjoni se ç'ndodhi me dy niprit e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, që gjyshin e tyre, profetin alaihi salam i kishin burr të mençur e të urt, ftues të mirë për tek Zoti. Pa një plak të vjetër që po merrte abdes, por abdesin nuk po e merrte siç duhet. As nuk i bërtitën, as nuk i thanë që me këtë abdes ti nuk më të falesh namaz, por përdorën diçka tjetër.
përdorën modelin dhe sjellin. Shkuan tek ai që të mos ia thyen zemrën dhe i than: "O gjysh, o njeri i nderuar, ti je më i vjetër se sa ne. Unë dhe vllai im kemi debat me njëri tjetrin se kush e merr abdesin më mirë. Me që je më i madh se sa ne, na shih dhe vendos ti cili prej nesh merr abdes më mirë." E mori i pari Hasani, Zoti qofti kënaqur me do, siç merrte abdes profeti sallallahu alaihi wasallam, pa asnjë gabim. Pastaj vjen radha tek Husaini, tek vllai i tij, edhe ai si gjyshi i tij mori abdes pa asnjë gabim. I than: "Tani cili prej nesh ka marr abdes më mirë?" Plaku që qëlloj i urt dhe i menqër vuri buze në gaz, tha: "Zoti a shpërblef me të mira. Ju jeni në regull edhe unë isha gabim. Zoti a shpërblef që ma mësuat fen në këtë formë." Kjo është modeli. A i bën ndryshimin në math. Sa e sa imazhe të gabuara ka njerëzit ndaj nesh, ndaj islamit, ndaj muslimanve. Sjellja e mirë me lejet e Zotit do të bëhet sebeb që do ta ndryshojë imazhin e tyre. Kam dëgjuar që një familje franceze po diskutonin se ku do t'i bëjnë pushimet e verës. Burri thoshte: "Më pëlqen të shkoj në Turqi sepse ka gjëra që duhen parë." Mirë po, bashortja e tij, e cila kishte dëgjuar për muslimanët që janë njerëz hajdut, krabiqar, që mund të vrasin, që shumica e tyre janë ekstremistë dhe terroristë, refuzonte në mënyrë kategorike. Mbas shumë kohësh binden dhe shkojnë për në Turqi. Shkojnë, thonë, në një fshat, në një zonë, në Izmir. Kaderi i Zotit i qonë që ata një natë të humbin rrugën, mos gjenë rrugën për në hotelin e tyre. U tremën, të gjithë, sepse do kishin dëgjuar fjalë të mira për muslimanët. Shkuan të detyruar të rokitën në derën një shtëpi, një shtëpi shumë e thjeshtë. U hap dera dhe i thanë: "Bujrëm, hyni në shtëpi." U vendosin diçka për të ngrënë, aq sa kishin ata vetë familjes. Pasi hëngrën, e ta thanë: "Ne duam shkojmë në hotel." Por ata thanë: "As makinë nuk kemi dhe rruga nuk është e sigurt në këto orar, duhet prisni nesër, nesër ju përcjellim ne në hotel." Ama gruaja kishte frikë të flinte në atë shtëpi. Tha se: "Kemi ardhur tamam në dorën e ati që mund të na vrasë, mund të na prese, mund të na vjedhë." Por bashorti insistoi, tha: "Do ta kalojmë këtë natë me një formë a me një tjetër." I zoti shtëpis i tha: "Kjo është dhoma juaj. Këtu do të flini në sonte ju." Mori bashortin e tij, mori fëmijët, batanijet dhe doli jashtë. Tha: "Ne do të flejmë me një vend tjetër, ju bëni rahat në këtë shtëpi." Bashorti fleu, por bashortja nuk fleu gjithnatën. Nuk fleti gjithnatën. Cili kur do vinë, kur do na vrasin, kur do na vjedhin? Asnjë moment nuk fleti gjumë, por të nesër me në mëngjes, kur doli dielli, hapën perden dhe çfarë të shikojnë? I zoti shtëpis me bashortin e tij me fëmijët kishin fjetur në borë poshtë një pemë. Kur e pan diçka të tillë, ata mahniten, ata shokohen çfarë ka ndodhur. Edhe kur i pyetën, than: "Ne kemi prej fesë tonë dhe prej traditës tonë që mysafiri është i shenjtë. Nëse ne nuk kemi për të ngrënë, ai duhet haj. Nëse ne nuk kemi ku të rrim, ai duhet rri rahat. Prandaj nuk bëm gjë të madhe pse fjetëm një natë për jashtë." Kur dëgjoi këto fjalë dhe i than: "A me të vërtet prej feje keni diçka të tillë?" Tha: "Po për Zotin, ato që bëra unë do ta bëjnë çdo kush në këtë fshat. Si të gjithë kemi këtë traditë, të gjithë kemi këtë besim." Atëherë gruas ju mbushën sytë me lot, tha: "Me të vërtet që pas kanë qenë e gabuar dhe familja kthehet në Francë por si familje muslimane." Kjo është sjellja, kjo është modeli, ajo që me lejet Allahu Gjellëshanu do të bëjë çudi, do t'i zbuzë zemrat e njerëzve. Prandaj vëllezër dhe motra, unë i lutem Zotit për veten time, edhe për secilin prej jush, na përdor Zoti për hajër, na përdor Zoti për mirë, na jap Zoti urësi, butësi, ëmbëlsi në fjalët tona, dhe inshallah sjelljet tona janë model për mirë dhe nuk janë model për keq. Allahumma amin, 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 alhamdulillahi rabbil alamin. Inna Allahu malaikatahu yusalluna 'alan-nabi. Ya ayyuhal الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد في الأولين وصل على محمد في الآخرين وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين اللهم آمين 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 والحمد لله رب العالمين اللهم نبرنوف تجيذ إن شاء الله وأقم الصلاة الله
محمد رسول الله.